السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. ابن خزيمة كثير من الصحيح نتين قال أبو أمامة رضي الله عنه سيد الجوار سكديور الدرجور إن الله صلى الله عليه وسلم دقتان بين أنا نائم أتاني رجلان فأخذا بضبعي فأتيا بي جبلا وعيا فقال لي اصعد، فقلت لا أطيق، فقال لي سنسهله لك، قال فصعدت فإذا أنا بأصوات شديدة. كم جوار تدرجو إن الله صلى الله عليه وسلم دكثان إيش أنا أندر ترجون يدرجو إن الله تأندر إيش أنا أندر ذا باش ما إردن دبورة më kapën për supesh dhe unisa të ecë me ta. Unisa të ecë me ta. Arritëm tek një mal i thepisur, i thyër. Dhe më than gjitu, thash nuk mundem të ngjitem. Më than gjitu se ne do të ndihmojmë. Thot unë gjita në majtë të kodrës, në majtë malit. Aty dëgjova britma të mdha. Fekultu ma hadhihi lë aswat, kalu hadha ua u ahli në narë. Thash, që janë këto britma? Më thanë, këto janë ullërimat e banorve të zjarit. Dënohë në zjarë dhe nga dënimi dhe vujtja e madhe, lëshojnë ullërimat. قال ثم انطلق بي فإذا أنا بقوم معلقين بعراقيبهم مشققة أشداقهم تسيل أشداقهم دما فقلت من هؤلاء؟ قالوا هؤلاء الذين يفطرون قبل تحلة صومهم. قال أبو مامة خابت اليهود وخسروا. قال سليم لا أدري أسمع ذلك أبو مامة من النبي عليه الصلاة والسلام em shejun kalehu vi rajje. Thot pastaj do të vazhdova rrugën me ta dhe thot hasa ca njërës që ishin të varur për gilset e këmbe, për del të këmbe ishin të varur, këmbet lartë, kokën poshtë, skajet e gojës i kishin të shqyëra, u rrith të gjak kaskajet e gojës. Thash, kush janë këta? Më than, janë ata njërës të cilët qelin para se të vi koha iftarit, para se të përëndoj djeli. Do më than, qelin me dashje, para se të përëndoj djeli. E prishin agjerimin. Thot e bu me me, të dështuar dhe të humbur qofshin jehudit dhe krishterët. Transmetuesi Sulejmi ka thënë nuk e di këtë fjalë Ebu Umame e ka dëgjuar nga profeti apo e ka thënë sipas mendimit të vet. Pastaj vazhdon profeti të tregojë ëndrrën e tij. Thot thumma talaqa bi. Fa idha ana bi qawmin ashadda shay'in intifakha wa antalahu riha وأسوأه منظرا فقلت من هؤلاء؟ فقالوا هؤلاء قتل الكفار. بساي تود فاجدوها روغم متا ذنديشا تا نيرز تتسيلت اي كيشن تروبين شم تفرير كيشن ني اير شم تكيشة ذن ني پامي شم تشمتوار. تاشكوشن كتا مثان janë të vrarët e kafirave, ata që bijen të vrarë dhe kafirat në fushat e betejave. Sepse ata janë rrugë në zjarën gjehenemit dhe shkojnë në zjarën gjehenemit, dhe profeti e shikon në këtë mënyrë kaq të rënduar, kaq të keqe. Kale thumë në talaka bi, fe i dha ene bi kaumin e shedde shejin në tifakha, o entenehu riha, ka ende riha humul merahil. فقلت من هؤلاء؟ فقال هؤلاء الزانون والزواني.
Thot pastaj do të vazhdoa rrugën me ta dhe hasa ca njerëz që kishin trupin shumë të fryrë. Kishin një erë shumë të keqe. Era e ti ishe si era e fekales. Thash, kush janë këta? Më thanë, këta janë imoralet dhe imoralet. Imoralet dhe imoralet. Kale thumë në tala ka bi. Pastaj thot, vazhdoj rrugën me ta. Kale fe idha ene binisain ten heshu thedjehunne el hajjat. فقلت من هؤلاء؟ قالوا النساء اللاتي يمنعن أولادهن ألبانهن. Thot pastaj thot vazhdova rrugën dhe hasa ca gra që në përkat wa hanin ose wa hanin gjit. Thash, kush janë këto? Më thanë, janë ato gra të cilat nuk u japin qumësht gjiri fëmijëve të tyre. Kanë mundësi më odhon qumësht gjiri fëmijëve dhe nuk u japin. I privojnë nga kjo gjë. Pra ky do t'jetë dënimi i tyre. Do t'u lëshohen në përkat dhe do t'a pickojnë gjit, do t'a hanë gjit. Kale thumë në tala kabi, fe idha ene bi ghilmanin jelabune bejnë në hrejni, fe kultu men ha ula, kalu ha ula i dharari lë mu'minim. E pas ta i thot vazhdova rrugën dhe hasa ca djem që luanin ndërmjet dy lumejve, në një livall ndërmjet dy lumejve. Thash, kush janë këta? Më than, janë pasardhët e besimtarve. Pasardhët e besimtarve kanë me qenë xhenet. Fëmijët e besimtarve që vdesin para se të hyjnë në moshë pikurie kanë me qenë në xhenet, siç kupton ky hadith, po dhe nga argumente të tjera. Qala thumma talaqa bi fa idha ana bi thalathatin yashrabuna min kha thumma sharafa bi sharafan fa idha ana bi thalathatin yashrabuna min khamratin lahum faqultu man haula faqalu Gjaferun, o Zejdun, o Ebnu Ravaha. Pastaj thot vazhdova rrugën. Edhe thot pash tre veta të cilët po pinin verë. Verë gjeneti është kjo. E cilë nuk është si vera e kësaj bote, nuk e heqmendin njëri ju, nuk e trullos, nuk i e vdhimje koke. Thash, kush janë këta tre? Më than, janë Gjaferi, Zejd, Gjaferi ibn Ebi Talib, Zejd, Ibn al-Haritha dhe Abdullah ibn Rawaha. Këta tre qenë komandantët e muslimanve në luftën e Mu'tes. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam caktoi si komandant të kësaj betaje, të kësaj ushtrie, ushtrisë muslimanve, Zejd ibn al-Haritha. Dhe tha, nëse do të vritet, do ta marr flamurin si komandant Ja'far ibn Abi Talib. Nëse do të vritet Ja'fari, atëherë ka me marr Abdullah ibn Rawaha. Të tre këta u vran njëri pas tjetrit rand dëshmor. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam i ka njoftuar muslimanët para se të vinte lajmi i betejës. I ka njoftuar muslimanët në Minber, Medine, duke derdhur lot sallallahu alaihi wasallam që u vra filani, u vra ky, të tre. Pastaj komandën e ushtrisë mori Khalid ibn al-Walid, një shpatë nga shpatët e Allahut të lartësuar, dhe Allahu i lartësuar ja dha fitore. Kështu ka përmendur i dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam për një hadith tjetër. Në këtë ëndër profeti sallallahu alaihi wasallam i ka pa të tre këta kuptohet në xhenet, duke konsumuar verë xhenetit, që nuk është si vera e kësaj bote. Qala thumma sharafa bi sharafan akhar. Pastaj thot, më ngjitën në një vend tjetër më të lartë. Qale fa idha ana bi nafarin thalatha fa qultu man haula qalu aw qala Ibrahim wa Musa wa Isa wa hum yantazirunak. Pash më ngjitën në një vend tjetër më të lartë dhe pash tre veta. Thash, kush janë këta tre? Më thanë, janë Ibrahimi, Musai dhe Isai alayhimus salatu wassalam. Dhe ata po të presin ty, më thënë, këta janë Ibrahimi, Musaj dhe Isaj, dhe ata po të presin ty, të bashkohen me ty, kuptohet në xhenet. Atëhere, ky hadith
flet për një ëndër që ka parë i dërguar ju sallallahu alaihi wasallam. Ëndrat e pejgamberëve janë hak, janë nga Allahu i lartësuar. Ëndrat janë pjesë e shpalljes, nga mënyrat se si Allahu i lartësuar u ka shpallur mesazhe të dërguarve është dhe ëndra. Kurani ka ardhur i gjithë nëpërmjet Xhibrilit alayhi salatu wassalam, por ka dhe mënyra të tjera se si janë shpallur profetët sallallahu alaihi wasallam ca çështje të shpalljes. Dhe njëra prej tyre është ëndra. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka parë mjaft ëndra dhe ua ka treguar ato shokëve të tij ose ua ka komentuar ato. Dhe njëra nga këto ëndra është edhe kjo ëndër që sillet në këtë hadith të saktë. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam ka parë dënimin e banorëve të zjarrit, ka dëgjuar zërat e tyre të rënd, ulërimat e tyre. Ka parë dhe dënimin e atyre njerëzve të cilët çelin para se të vijë koha e iftarit. Koha e iftarit është kur perëndon dielli. Nuk lejohet që njeriu të çel para kohe me dashje. Nëse njeriu çel me dashje para kohe për shagjërimin, pra para se të perëndoj dielli, se dita e agjërimit mbaron kur perëndon dielli. Agjërimi është nga agimi deri në perëndimin e diellit. Kush e di që s'ka perënduar dielli, s'ka humb disku i diellit. Se perëndimi do të thonë që të zhduket krejtësisht disku i diellit. Të bjerë në vendin ku perëndon. Kush qen para se të perëndoj dielli, ai e ka prishur agjërimin. Dhe ka dënim shumë të rëndë, po këtu është fjalën për prishjen e ditës së Ramazanit, se atë e kemi detyrë. Kush e prish ditën e agjërimit që e kemi detyrë, ai ka një dënim të tillë si ky që përmendet në këtë hadith profetit sallallahu alaihi wasallam. Nëse ky është dënimi i atij njeriu që çel para kohe, që e prish agjërimin para se të perëndojë dielli me dashje, cili është dënimi i atij që nuk agjëron fare? Pa dyshim, dënimi ti ka me qënë edhe ma i rëndë. Allahu subhanahu wa ta'ala na ruaj, prandaj duhet t'i këshillojmë njerëzit kujdesen për agjërimin. Dhe ata që nuk agjërojnë, t'i këshillojmë që të agjërojnë. Duke përmendur atyre, shpërblimin e madh që ka agjërimit tek Allahu. Allahu afal gjunahet, Allahu në muajin Ramazan hap dyert e xhennetit, i mbyll dyert e zjarrit e xhehenemit, Allahu në këtë muaj liron njerëz nga zjarri i xhehenemit. Ata të cilët agjërojnë dhe falin namazet të ravive duke patur dhe shtyllat e tjera të islamit, ata fitojnë gradën dhe shpërblimin e njerëzve të çiltur dhe martirë, siç ka përmendur profeti sallallahu alaihi wasallam në një hadith, pra ka shumë vlera dhe mirësi agjërimi i muajit Ramazanit. Por nga ana tjetër, kush nuk e agjëron muajin Ramazanit ka dënim shumë të rëndë tek Allahu i lartësuar. Në këtë hadith përmendet diçka nga dënimi që do të kenë ata njerëz që e prishin agjërimin me dashje para se të perëndoj dielli. Po dënimi atyre që nuk agjërojnë fare, padyshim ka më qenë më i rëndë. Allahu subhanahu wa taala na ruaj nga diçka e tillë. Pra i inkurajojmë njerëzit për të bërë veprat e mira, gjëra për cilave është dhe agjërimi, duke përmendur të mirat e agjërimit, shpërblimin, gradën e lartë, vlerat, begatit. Po nga ana tjetër, edhe i friksojmë, duke përmendur hadithet të cilat përmendin dënimin atyre njerëzve të cilët kryen gjunahe, dhe njëri nga gjunahet është prishja e agjërimit para kohe, dhe akoma më keq kur njeriu nuk agjëron fare. Agjërimi është një nga shtyllat e Islamit. Allahu i lartësuar na e ka bërë farz me agjëru. Allahu i lartësuar thotë në Kur'an: "Ja ju helladina amru kutiba aleikumus siyam kema kutiba alelladina min qablikum la'allakum tattaqun." Po besimtar, Allahu i lartësuar ka bërë detyrë agjërimit, ashtu sikur se qëhet detyrë për popujt para jush në mënyrë që ju të bëheni të devotshëm, në mënyrë që ju të ruheni dënimit të Allahut të lartësuar. Po ashtu Allahu i lartësuar thotë: "Faman shahida minkum ash-shahra falyasum." Kush është i pranishëm për jush, është në vendin e vet, kur hyn muaj Ramazanit, le ta agjërojë atë. I dërguar Allahu sallallahu alaihi wasallam në hadithet transmetuar nga Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu ka thënë: "Bunia al-Islamu ala khamsi shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm Ramadan wa hajj al-bayt." Islami është ngritur mbi pesë shtylla.
Shahadeti, la ilaha illallah, Muhammed Rasulullah, falja pes namazeve, dhënia zekatit pasuris, agjërimi Ramazanit dhe bërja e haqit. To janë pes shtyllat e islamit dhe njërë me tyre është agjërimi muajt Ramazanit. Talha ibn Ubejdillah radhiallahu anhu ka të reguar se një bur i ka thënë profetit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulullah, madha faradallahu alaihi min as-siyam, kale shahr Ramazan, kale, hel alaihi khairuha, kale la, illa enta t'tawwa'a. Një burë i thotë profetit sallallahu alaihi wasallam, o i dërguar Allahot, më të rego qëfar më ka bërë detyrë Allahot në rëtuar të agjeroj. Tha profetit sallallahu alaihi wasallam, të ka bërë detyrë të agjerosh muaj në Ramazanit. Tha, a kam muaj ose ditë të tjera detyrë të agjeroj veç Ramazanit? Jo, i tha i dërguar Allahot, përveç nëse do të bësh agjerim në file. Ramazani, agjërimi Ramazanit u bën detyrë në vitin e 2 të Hijrëtit, në muajin Shawal. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka agjëruar gjithsej 9 Ramazane. Elus Allahu subhanahu wa ta'ala që na e lehtësoj agjërimin e këtij muaji. Allahu shumë lehtë të mira, walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad.